para dhe opinionit publik. Gjendja ku jemi sot, ky numër shumë i madh, normal që është pasoj edhe e jotja, edhe qeverisë që ka qenë atë ku, edhe partia jote. Dhe më thonë, ti e din shumë mirë, dhe që në ora 10, dhe që më polici, në për kafe, me mbyll kafet, a ti ke mujtë më shku shlirë në Skënderaj atje ose ku do, me vazhdu në e në fushat elektorale. Besoj që e din këtë fakt. A është e vërtet? Ka pas tentime, ndëgjo. Ka pas tentime, mërëna, edhe kemi për cilë si media. Dhe më thonë, ta kam shilë biznesin dy në ora 10, ti ke mujtë më qatë shoshni që e konë, shlirë më shku në një fushat elektorale. Shka ka ndodhë? Dhe më thonë, në momentin që keni pas interesa, jo veç ti, ta shtë jarë me nëzimaj. Po edhe LDK-ja, edhe VV-ja, edhe ministri aktual, të gjithë i keni shkel këto regula. Dhe më thonë, kjo është një fakt. I keni mbyllë bizneset, ta themi, ka qenë ora policore, në ora 10, ndërko që ke mujtë me shku shtirë në Skëndarë ose ku da, dhe e një mëndajtë të tësë të kanë nëllë kush. I ke thonë, jam të shku në fushat elektoral. Dhe më thonë, kjo ka qenë e tërpshme për gjithë partit politike. Edhe sot këto janë pasojat. Ti, nëse mundosh me mbrojt këtë pjesë, dhe më thonë, më vjenë shumë keqë, se s'mbrojt kja. Punë të këqia është jo për të mbrojtër, por është për të kryuar, na vetëm po i gjikojmë si proces. Vesh lejo që të ndihmoj, pse po e përmend levizit që kanë mujtë me qenë. Nuk mund është më arsytu me faktin që jemi konë vesh Ministria Shëndetsis. Dhe më thonë, ti ki mujtë edhe publikisht, të në intervjista më thonë qëre, s'pëm një mënë qeveria. 100 herë e këtu ka qenë gabimi. Jo, s'pëm një mënë qeveria. Po kemë thonë 100 herë, edhe gjatë fëshatës, kemë bo thirje, jemi konë i vetëm. Jo, nuk thashe konë i vetëm. Jo, ne jemi konë target, i vetëm ja qeveri, jemi konë, që shme thonë, adresa kryesore. Po, Ministria Shëndetsis, ka qenë gabim, Abdullah Hoti, bashkë me Zemajnë, kanë qenë, është dasht, gjatë gjithë kohës me qenë dhe të thotë në krye të kësaj betije. Edhe, për mendimin tim, ka qenë shumë gabim që të komunikohet vetëm e e-maila. Pse vla kryeministri, ministri shëndetsis, mi hypra e planit o vla më shku edhe fizikisht. Kemi shku edhe fizikisht. Kur? Kemi shku. Nuk kem pa në atë pakën publikisht, sidomos kryeministin. Merë një shembull Edi Ramën, dhe thotë ai gjatë gjithë kohës ka shku fizikisht, u mundu në çdo formë, sepse pajtona me këtë pjesë që nuk kemi në BSH, kemi disa hendikepe. Mirë, për nuk është arsye tim. Fondic, qytetarit ose ati pacientit atje që i vdes familjari, heqë besi interesant a e shku ti a qysh ke komuniku, ati interesant vaksina. Pra ata arsye, mendoj që s'ka qenë mjaftueshme, vetëm komunikimi, unë e di që e mundu shumë. Edhe një punë të mirë që e ke bo, e mundu që bizneset mos më mbyllë. Më dhënë, kjo ka qenë shumë e mirë, sepse jemi një vend që kemi krizë ekonomike gjatë gjithë kohës. Edhe mbyllja e dytë do të ishte fatale. Mirë në këtë pjesë, mirë bo, tek vaksinat nuk e interesën qytetarët arsyetimi, se janë këthy e-mailat, janë këthy e-mailat. Plus kësaj, gabimi më i madh ka qenë pikërisht i Zotit Hoti, si kryeministri do të thotë, zero i ka dhënë peshë. Aty s'mjafton një ministër, duhet të gjithë qeveria, i gjithë shtetit mirë tek seriozisht me këtë temë. Ju e dini që vaksinat kishin filluar do të thotë e përmend janar. Në është bosi liberalizimi i vizave. Jo në janar, jo në shkurt, jo në mars, sepse në fund ditë qytetarët e interesant a ka vaksina s'ka. Nuk e interesan as a ka kthyer përgjigje Covaxi, as Pfizeri, as se ministri se kanë. Po si interesant, aty interesant shëndeti i tij. Kështu e shoh kësisoj. Do thotë ky ka qenë për mendimin tim ndoshta gabimi, pse jo dhe kryeministri, mirë po dikush përfshi edhe presidentin, nëse kushdo do thotë prej institucioneve të larta që të shkojnë edhe fizikisht, takojnë qoftë të Pfizerit ose cilës do kompani, natyrisht që mund të ketë përshpejtu. Po zemë e thotë fizikisht keni qenë? Po nuk e di, do thotë publikisht të më kujtohet që ka pas në do një takim. Unë e pajtona me këtë pjesën, dhe më thonë kjo pjesa përfëndetore që qytetarit interesan produkti. Dhe më thonë është pak, po na po flasin, ju na ke njëftu me folë edhe për procesin. Dhe më thonë edhe me njëftu me ditë që ka ka ndohë në proces. A pajtuar që jemi vendi vetë në botë që jemi të fundit edhe që ke marrë doza shumë të voglat vaksinës. Në Evropë për flasin. Jo, në rajon, në rajon. Ki me 1% e ki Bulgari në shtetë evropian. Për sa kiti, sa për qënë? E ki malin e zilë, ti kim rritë dikon në hëmë për qënë. Edhe një që është të tjere. Dëgjën, nga veç qasi. Po, po. Vështë duhet të ishojmë pak gjonat, vështë të lutëm lënë. Se na keni ftu me bisedu për një proces, edhe po mdoket për jenë ta kryesor është që nuk në shkru marvesha, nëse nuk, edhe se këto... Jo vetëm se, po për gjithë pandemin, do dhejtë e fundit, për edhe pandemin. Na po flasim për një periudhë e cila nuk ka qenë hishme. Aktivitetet të subjekte politike po prashtim. Edhe gjendja institucionale në atë ku,
një qeveri e cila një opozit me të drejtë ose pa të drejtë e quan një legjitime dhe çdo interferim. Unë e kom pa një pasivitet skajshëm edhe të pjestarët e policisë e Kosovës, edhe të inspektorati policor. Nuk e kishin atë motiv, se unë kom qenë, para mëndonë, si ministrë e shëndetësisë, kom qenë edhe në grupe operative, dhe më thonë në grupe koordinuës e masacionin e komunal, vetëm për me qenë motiv për mbikëqyrjen e zbatimit të masav. Dhe tash, një urdhër politik, që ti po apostrofon, për me ndalu një të bim, u kryu klima që gjithë ndërhyrje, shihej politike. Do më thonë, se s'ka ishmeresht të politizu pandemija. Nëse thënë, s'na kanë marrë shumë parasysh policia, po asë në aspektin ndërkombëtarë, se opozita, opinioni... Nuk thash në aspektin ndërkombëtarë, jo. Qeverinë në gjithime. Une po flasë për pjesën kur filloj fushata elektorale. Një hijet keqe, që patë aktivitete, për te një më kërëva... Pas vendimit gjukatës kushtetuse, grumbullime të pa kontrolumra, dhe aktivitet minimal, ose periferik, edhe pse u denun shumë herë subjektet politike nga inspektoratet, po që nuk ishin të mjaftushme për me parandalu shpërndarjen e infeksionit. Pavarësisht kësaj, edhe me institutin, edhe me komitetin, jemi mundu në vazhdimësi me majtë situatën në kontrol, dhe kemi mbajtë situatën në kontrol. Dhe tash paramendohet të jenë në muajnë prill, Arbend, jenë në muajnë prill, na po flasim për periudhën e inkubimit të shpërndarës e infeksionit, se si është menaxhu në atë kohë. Për këtë arsye, jemi angazhu maksimalisht që të ketë testime sa ma masive. 200.000 teste antigjene i kemi shpërndarë në qëtë periudhë. Gjitha komuna u të Kosovës, gjitha që këmë fetë ju kemi shpërndarë për me identifiku sa ma shpejt infekcionin. Se kur të identifikon, a i shkon të shpia në izolim me përgjësi, pa përgjësi, po prap e ruën shëndetin. Dhe kjo është